Jo se më len keq pastaj, e din ti. Alo? Alo? Po, zotri, nga telefonon? Nga Norvegjia, vetë deshta diçka me shtu. Po. Këto zgjedhje mas pari kanë qenë të panevojshme. Po? Po. Edhe dihet kush i ka bëj, kush e ka fajin. Nuk ka nevojë me pas as analiza, as ka nevojë me pa debate televizive. I ki pa parlamentin, kush ka shku e kush s'ka shku. Po? E që ata që kanë shku, këta e kanë, është një fjalë popullore, thonë kur çohesh peshë, hanë kryte vet. Këta kanë një hongër kryte vet, këta kanë me radhë ma poshtë. Vetëvendosja ka pas vetëvendosja me bo, a e ka bo qeverin, e ka bo parlamentin e krejt, që ato që i ka pas aja në kompetencë. E kompetenca e presidentit është e krejtve, jo veç vetëvendosjes. Pse pja në fajin vetëvendosjes? Po s'është e vërtetë ajo. Po këtu boll me këto farë farsat atyre të opozitës, pa nevojshme. Populli e din, populli ka pa, edhe i sheh çdo ditë. S'ka nevojë me pas as edhe një debat as kur për të punë. Jon pa gjanat shumë mirë. Mirë, faleminderit shumë. Arza. Duke të vetëvendosje. Që ata pse pjanë fajin vetëvendosje? Ata e kanë fajin. Vetëvendosje që ka pas me bo, e ka bo. Ka bo qeverinë, e ka bo parlamentin që i ka pas në kompetencë. Po. Faleminderit shumë. Se cili ka drejt me dha mendimin të në 10.